Hello, përshëndetje dhe mirë se vini në një tjetër Vlogmas. U bë ca kohë që s'jam prezantuar, kështu që unë jam Vera, për të gjithë ata që nuk më njohin, dhe dua t'ju falenderoj shumë sepse kam parë që gjatë kësaj periudhe kam edhe subscribers të rinj, kështu që ju falenderoj nga zemra. Edhe për të gjithë juve që akoma nuk keni bërë subscribe, bëjeni një subscribe, bashkohuni kësaj familjes të madhe që kam unë, që po ndërtoj ngadal, edhe ndihem me shumë fat. Dhe absolutisht ndihem jashtëzakonisht shumë mirë kur marr komente aq pozitive nga ju, kështu që një puthje për gjithë ju. Kam pritur shumë kohë për të regjistruar këtë video, sepse dalin gjërat papritura në jetën tonë, kështu që është krejt normale. Edhe më në fund po bëj një Black Friday haul. Plus që prit edhe 1-2 produkte të vogla që të vinin. Ta fillojmë me pjesën e kozmetikës përpara apo pjesën e rrobave? Kozmetikën. Tek Revolution. Përpara se të filloj, ju them në një gjë, kemi parë shumë scam apo shumë si mund ta themi vjedhje apo mashtrime me çmimet e Black Friday. Kështu që këto çmime që unë kam parë prej shumë kohësh më përpara, edhe kam parë që këto e vërtet ishin bërë me ulje në Black Friday dhe për këtë lloj arsye pastaj Bleva, sepse në shumë çmime, sidomos edhe ande nga këri se këtej, ishin parë që ishin vënë të njëjtat çmime, thjesht ishte vënë një label i ri, është çmim i ri për Black Friday dhe wow, njerëzit bëjnë si të çmendur. Kështu që edhe unë do ju sugjeroja, Black Friday ka kaluar, po për çfarë do lloj ulje që vjen, do ju sugjeroj të shikoni ato që juve ju pëlqen, dhe nëse shikoni që vërtet ka ulje në çmim dhe ka diçka ndryshe, atëherë të mashtrojeni, le të themi, nga këto uljet. Për ndryshe e kuptoni që s'ka ulje, thjesht është përdorur publicitet, që juve të bleni më shumë me idenë që kemi Black Friday. Atëherë, nga Revolution, nuk e di sa e njohin nga ju, unë kam marrë shpesh herë kam marrë të Revolution? Të Revolution kam marrë ruzh, po që u bë shumë kohë që nuk e përdor, sepse unë tani bie shkurt dhe bëj thjesht me buzkuq të kuqen e faqeve, blushin. Tek Revolution kam marrë bronzer, të cilin nuk e përdor më, sepse thash që jam futur tek pjesët sa më të thjeshta dhe sa më të shpejta për të bërë gati për punë apo për çfarë do lloj gjëje. Gjithashtu kam marrë highlighter etj. Një highlighter që mua më pëlqen jashtëmase shumë është një liquid highlighter dhe besoj se do ju kem treguar sepse kam 2 vjet me atë highlighterin. Mos ndoshta edhe më shumë, po të paktën 2 vjet që e kam edhe ka akoma dhe është shumë i mirë, është funksional etj. Nëse tek Revolution, duke qenë se ka shpesh herë bën ulje, mora këto kremrin që quhet Miracle Cream. Tani Charlotte Tilbury ka një krem të tillë. I Charlotte Tilbury është shumë herë më i shtrenjtë. Ky ishte te 20 e ca pound, mirë po unë gjeta me ulje. Është versioni 100 ml më duket dhe është ishte 9 pound. Tani unë kam marrë 3 pako, 1, 2 edhe këtë 3 që e hapa. Madje e kam vënë sot poshtë. Çfarë kam vërejtur tek ky kremi që ta hap edhe t'ja u tregoj. Domethënë s'ka 2 ditë që e kam përdorur. Është shumë hidratant edhe ta bën fytyrën ta ndjesh direkt të butë, si ta them, ka dhe aromë shumë të mirë, po ta bën fytyrën ta ndjesh direkt shumë të butë dhe shumë të hidratuar. Kështu që unë e mora, pash që kishte rezultate, review shumë po super të mira në website-in e tyre. Në fakt kam kohë që e kam parë, mirë po thoja, se s'do jetë gjë. Për 9 pound thash ta provoj, pastaj thash po pse një të marr çik më shumë, edhe si përfundim mora 3. Njërin besoj se do ja dërgoj motrës, ndërsa 2 tjerët do t'i mbaj për vete. E mira e këtij kremi, e thash edhe vetë më përpara, ta hidraton përveç reviewve që pash, unë kam provuar, e kam testuar, ta hidraton dhe ta mban lëkurën shumë po shumë të butë, edhe më besoni që krem pudra lart hapet në mënyrë shumë fantastike. Unë tani këtë kam përdorur poshtë, nuk kam vendosur krem pudër, kam vendosur BB cream.
sepse thjesht doja një ngjyrë një trajtshme të fytyrës, po për tjetër jam shumë e kënaqur. Jo kam thënë shpesh herë që un kam festën e krishtlindjeve tek puna, kështu që doja një palet. Në fakt nuk doja një palet, doja thjesht një tonalitet të errët, një tonalitet kafe errët fare ose zez. Dhe pash këtë dhe mu duk sikur kishte e para njërë kishte review shumë të mira dhe nga 25 pound ishte bërë 10 dhe thash, ok, po e marr. Kjo është Willy Wonka. Nëse ata normalisht e bëjnë kështu që të përfitojnë sa më shumë njerëz. Kjo është paleta. Upsi. Nuk e kam përdorur fare dhe unë e mora për këtë duke menduar që është e zezë ose të paktën kështu dukesh atje. Unë përgjithsisht të ngjyra i kam në 2 paleta të tjera, mirë po gjithsesi kjo është, domethënë e gjithë kjo unë e kam bler për këtë këtu, mendoni. Është goxha e errët, edhe ishte goxha ku ta bëj, që mos ngjelet shenjë. I shikoni, unë e kam bërë pak, po që ti vjen edhe e build up, e bën ngadal. Më pëlqeu, sepse e provova vetëm një herë, normalisht kur bëj tualetin apo make-upin, ta themi kështu në gjuhë kështu nazesh le të themi, apo kur të bëj make-upin për krishtlindje, besoj se do duket më mirë, plus që unë do marr vetëm këtë paletë, nuk marr 2-3 etj. Kështu që pse po e fus kution s'më hyn më kutia. Kështu që u mor edhe kjo. Një tjetër gjë që mora nga Revolution është Miracle Eye Cream, i njëjti siç është ai hidratanti për gjithë fytyrën, mora edhe këtë për syt. Për këtë mora vetëm një sepse një person që unë kam njohur, një mikesha ime që punonte në një dyqan kozmetike, më thoshte që faktikisht eye cream, ky kremi që vihet këtu, është i mbi vlerësuar dhe është i kotë, sepse ky ka të njëjtën me këtë, nuk ka as edhe një gjë më ndryshe, thjesht vjen paketin vogël edhe shumë më shtrenjtë. Tani unë e di gjithë këtë, edhe përgjithsisht nuk blej krem specialisht vetëm për syt, sepse duke qenë se e kam si konfirmim edhe vetë jep logjika se s'ka çfarë të bëj në një gjë ekstra për syt. Nëse nuk paramarr kësa era dhe e mora, edhe e kam hapur se mbaj mend. Shkaq i vockël, nuk e kam hapur. Është i njëjti. Thjesht ka pigment. Është i njëjti krem. Nëse unë e mora, hoqa fiksimin e të tjerë. Nuk e kam përdor fare, kam përdor vetëm atë tjetrin, por besoj që edhe ky është i njëjtë si ai. Ky mund të më pëlqej për udhëtime të vogla, merr të vocklin edhe ikën, edhe that's it. Diçka tjetër që mora në Revolution është ky Willy Wonka zbutës buzësh, se ndonjëherë nga që jam në trena e nuk rrit të nxjerr pasqyrën e të shikohem çfarë po bëj, çfarë s'po bëj. Më pëlqen shumë ky paketimi që është kështu me xixa. Ky vjen portokalli, po nuk është portokalli. Është, domethënë i jep një shkëlqim, e shikoni çik sa shkëlqim të butë që jep, dhe jep buzëve një ngjyrë shumë të bukur, shumë natyrale. E kam përdorur një herë sepse doja t'ju tregoja juve, tani do lë jashtë. Da vë tek çanta ime punës edhe that's it. Kutinë e hodha. Gjithashtu kam marrë këtë zbutësin, i cili nuk më pëlqeu, sepse si ta them, sikur ngjiteshin buzët e bën. Nuk di ta them, por nuk më pëlqeu. Edhe këtë që është për syt, unë ka rasti që i bëj me ton sysh, për shembull, sot i kam bërë me të njëjtën buzëkuj që i kam bërë dhe këtë këtu. Kështu që jam gjithmonë në kërkime të gjërave sa më të thjeshta. Unë e mora për këtë ngjyrën këtu, i kam bërë një herë syt me këtë, është liquid, edhe hapet në mënyrë perfekte, se unë gjithmonë domethënë me gish që ta bëj shpejt, edhe më pëlqeu. Më pëlqeu sepse më duk diçka e thjesht, e shpejt, aq më shumë në mëngjes kur unë zgjohem, edhe dua që make-upin tim ta bëj për 10 minuta. Aq që bëj zakonisht, nuk zgjatem më shumë, por ideja është që mua më pëlqeu, nuk krijon të vi, po e kam përdorur vetëm një herë, kështu që ndoshta do provuar prap, që tem një ide time të fundit, por
Deri tani besoj se është okay dhe më pëlqeu. Tani, ato i vura atje, kutin ta lë këtu. Futemi çik tek pjesa e rrobave. Kam marrë këto pantallonat të Nextit, janë të shkurtra. Unë nuk do i vesh të përtoj. Janë të gjëra, janë të shkurtra, ose më saktë janë mbi gjuhë dhe duken në mënyrë perfekte me çizme, me gjëra të tilla. Kështu që yes, kam marrë këto, të cilat i palos edhe ti hedh poshtë, se më në fund mund t'i laj. Kjo nuk ishte Black Friday, po unë e more gjatë asaj dite. Një palë streqet që i kam marrë tek Primarku. Janë streqet të thjeshta, që unë t'i mbaj në shtëpi, që unë përgjithsisht unë në shtëpi kam dëshirë të rijo me tuta gjëra o me streqe, sepse jam më rehat. Edhe, bluzën ma keni parë? Është me lezetshme. Nëse përgjithsisht preferoj që të rri me streqe, sepse jam super rehat, edhe nuk kam përse të lodhem, apo ku t'i gjë, unë jam super rehat me këto, kështu që plus që kam porositur edhe ca gjëra që të më vinë ca bluzët të gjata që t'i vesh, edhe këto poshtë se do lahen. Gjithashtu, marrë si Bleva çorape. Në fakt i kam bler këto, që janë super të bukura, dhe nuk ja kam lënë as i veshja as t'i shohim me sy, sepse doja t'i merja për Black Friday. Do mund t'i tregoja tek video për Black Friday. Në fakt kam bler dhe ca çorape tjera që unë do ja vë tek dorata Krishtlindjeve, ai e di se çfarë kam bler, po gjithsesi do ja paketoj. Janë këto, edhe janë super të bukura, janë super të lezetshme. Madje i kam qef shumë kur duket tek kjo çka kemi, tek qafa e këpucës apo në një gjë. Tani unë mendoj, duke qenë se unë dhe Mario t'ja vjedh një dy palë, edhe t'i mbaj vetë. Për shembull, këto që kanë ngjyra më pëlqekan, edhe nejse, nuk e di, duke parë, duke bërë. Tani t'i shpaketoj, edhe t'i hedh gati për t'larë. Lajni gjithmonë të gjitha gjërat para se t'i vishni, mund të përmbajnë mikrobe dhe gjëra që juve as nuk mund t'a imagjinoni, mund të merrni ca infeksione, ca alergji që janë të pa imagjinueshme. Kjo është këshilla ime, edhe unë që kur kam dëgjuar një histori se sa u smur dhe tjetra ishte gati për të vdekur për këtë punë, unë gjithmonë i laj rrobat e mia. TK Maxx kam marrë një super palë këpucë, të cilat kam 2 javë që i kam, po vdisja për t'i veshur, edhe më në fund i kam këtu, pasi ja u tregova juve ka të drejtë dhe t'i vesh, çmenduri truri. I kam marrë 17 pound tek TK Maxx, nuk thot reproduction në një vend, por që janë super të rehatshme, janë super të mira dhe duken aq bukur me çfarëdo lloj gjëje që ti i vesh. Unë përgjithsisht të këpucët i kam mbajtur gjithmonë, me funde, me fustane, me pantallona, me çdo gjë. Këto ishin këpucët e mia të dimrit. Unë nuk mbaja kur çizme, nuk i doja çizmet me sy, ama këto tipi këtyre apo me lidhse këtu vdisja dhe mbaja historikisht. Dhe gjëja e fundit që unë kam bler, kam bler dhe një sprej për flokët, që nuk e mbaj mend se ku ishte. Gjithashtu, te TK Maxx kemi bler bluzën e Krishtlindjeve të Marios, që unë do t'ja u lë diku këtu, apo ja, të zhbllokoj unë, do e keni diku këtu atë Marion me bluzën e vet të Krishtlindjeve, që u mor 25 pound. Mario ka shumë qef atë, po sot që unë po regjistroj, është dita e Christmas Jumper Day, kështu që Mario ka veshur Christmas Jumper, edhe unë edhe pse jam në shtëpi, ka veshur Christmas Jumper, edhe po regjistroj këtë video. Blerja ime më e mirë janë këto çizmet. E para një shikojni sa të rehatshme janë, dhe unë po kërkoj një çizme, unë ju urrej çizmet të gjata, plus që nuk më pëlqejnë. Kam pulpën shumë, kështu që edhe mua më pëlqejnë gjithmonë të shkurtrat. Kam pasur një 2 herë të gjata çizme, po nuk janë në stilin tim. Absolutisht më pëlqejnë shumë kur i shikoj të tjerë, më duken shumë bukur, sidomos kur i veshin me funde me fustane,
Por jo, mua më pëlqen këto, janë më të thjeshta për mua, jam shumë më rehat. Sa po pas të më pëlqyen jashtë mas e shumë, mirë po, pastaj pas çmimin të thash, unë thash ma këto, nga 150 ishin bërë, jo ishin bërë, janë 60 pound të tike maxi, nga 150 që ishte çmimi origjinal, dhe këto janë Timberland. Janë fantastike, dhënë dhe këtu çmimin 60. Janë shumë të mira, janë super të rehatshme. Neve për Krishtlindje, ta them këtu, që ta zbuloj sekretin. Neve ose më saktë pas Krishtlindjeve do t'ikim në Prag. Është hera e dytë për neve që do shkojmë në Prag. Kemi prenotuar që në qershor, jemi shumë të dashuruar me Pragën, që nga hera e parë që iqim. Kësa radhe do kemi mundësin ta përjetojmë në një mënyrë ndryshe, dhe ju do ta shikoni. Edhe absolutisht doja diçka që të mos rëshkisja, që të ecja rehat, etj. Dhe këto janë komplet perfekte. Kanë këtë gomën kështu, do me thënë i vesh, duken si atlete, i ndjen në këmbë si atlete, aq të rehatshme janë, mirë po, janë çizme dhe janë super të bukura, super të bukura. Tani marrim orën, se unë marr vetëm gjëra të zeza dhe tha merr një ngjyrë bardh. Ku i marr dot ngjyrë bardhun? Green Stride. Timberland Green Stride thotë atje në fund fare nëse e lexoni. Nëse nuk është se ju intereson shumë se çizme janë të marrë mira, por është nuk doja t'i blija dhe me Mariu një ram kryqe tërthor atë ditë e Kingstonit, sepse i thash nuk dua t'i blej. Dhe shkuam tek Clarks dhe ishin shumë më shtrenjtë, të heq dhe numrin. Shkuam në vende tjera dhe si përfundim tha Mari tha, lekta janë, ta pse nuk i blen tha? Edhe thash, ok, do t'i blej. Edhe kaq. Kështu që këto ishin të gjitha blerjet tona për Black Friday. Unë shpresoj shumë që kjo video t'ju ketë pëlqyer. Nëse më thoni cila ju pëlqeu nga gjërat që unë kam marrë, mua absolutisht jam shumë e dashuruar me të dyja palët e këpucëve. Po nga ana tjetër më pëlqen shumë edhe kremi super hidratant që kam bler. Edhe çorapet më pëlqejnë, kështu që nuk di këtë zgjedh. Po absolutisht me çizmet jam super e lumtur. Edhe 2 ditë rresht nuk kam pushuar së përmendurit çizmet me mamin, me motrën, me Mario, Nëjse, ja kam qarë veshët në pak fjalë. Gjithsesi, kjo ishte dhe videoja për sot, unë dua t'ju puth fort, mos harroni të bëni një subscribe, edhe bashkë do shihemi nesër në orën 3.